Gjithkush mund të flasin, se është një shprehje popullore, gjuha të ulit edhe shkon gjithkund. Edhe gjithkund, gjithkush mund të flasin, por mos të harrojmë që kena shku në grupin në 16 skuadra më të mira me buxhetin e familjes Lazër Matis. Asnjë qindark nuk ka ardhë nga askush. Pra, infrastruktura Shqipni zero. Buxheti vetëm me një person. Ke mund të rivalizosh? Shko te Chelsea, 30 fusha futbollit klubit Chelsea. Shkon më drejt 30 vetë në staf. 15-20 fusha rreth, kena luajtë te stadiumi i vogël në Madrid, 15 fusha rreth e rrotull. Delshim fush, unë trajneri, Fabio Rexhepi, trajneri i portierave, dhe kaq. Oliver Matia. Edhe Oli që na ka nimu, që është video analist i ekipit dhe më ka nimu, kërkush tjetër. Gjitha punët që do të kryshin, që i kanë stafet a pa stafat, klubet e Europës, i kryte vetëm Matilda Matia. Pra gjithçka në organizim, Matilda. Pra jena shumë, shumë, shumë larg. Atëherë që këto, do të me menu, thonë, si rivalizohet ky klub?